Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Në rëthën Imam Bukhariu rahimallahu ta'ala në sahihun e tij, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: idha dhuja'til amana fantadhir as-sa'a. Kur të humb amaneti, prit të kiametin. E i thanë shokët, kur humb amaneti? Fa idha usnida al-amru ila ghayri ahlihi fantadhir as-sa'a. Kur ti jepen detyrat jo meritorve, atëherë prit të kiametin. Allahu akbar. 1400 vjet përpara, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësu për këtë rregull administrativ që quhet meritokraci, ku t'i jepet pozita meritorit. Kur ta bëjmë kryetar shteti, atë që i ka aftësitë e udhëheqjes shtetit. Kur ta bëjmë kryetar qeverie, atë i cili e menaxhon qeverinë, e qeveris shtetin me drejtësi dhe ndershmëri. Kur ta bëjmë kryetar komune, ministër, atë që e menaxhon ministrinë me drejtësi dhe ndershmëri. Kur ta bëjmë kryetar komune, atë që e qeveris komunën me drejtësi dhe ndershmëri. Kur ta bëjmë drejtor kompanie publike, atë që udhëheq me drejtësi dhe ndershmëri. Kur ta bëjmë kryetar organizate, ta udhëheq me drejtësi dhe ndershmëri. Kur ta bëjmë drejtor shkolle, ta udhëheq me drejtësi dhe ndershmëri. Kur kjo ndodh, dijeni se jemi të shuka kiameti. E tash merr në këtë hadith dhe krahasoni me realitetin tonë. Të gjitha mejdanet, duke filluar nga i pari i shtëpisë, nga qeveritari në shtëpi, menaxheri në shtëpi, e deri te kryetari i shtetit. Shefnë cilët kritera respektohen, kush votohet, kush përkrahet. Edhe kuptone sa i thellë dhe sa i thellë është ky hadith dhe sa e thellë është porosia nga ky hadith. Subhanallah. Pastaj dalin dikush edhe thot Islami kështu, Islami ashtu, për ta kundërshtuar dhe për ta shohur Islamin realisht, sikurse na ti kishin zbatuar rregullat e Islamit në jetën tonë, të gjithë pa përjashtim, të gjitha segmentet do jetonin më mirë. Ashtu siç kanë jetuar mirë edhe muslimanët, edhe jo muslimanët në shtetet islame të kaluara. Edhe në perandorin osmane, edhe në perandorin abasite, edhe në perandorin emevite, të gjitha fazat muslimanët dhe jo muslimanët kanë jetuar shumë më mirë se sa që jetohet sot. Mirë po, Islami sot mungon.